Andi 1 dhe Andi 2 nuk I bashkon vetëm emisioni, por edhe diçka tjetër. Andi Shehi dhe Andi Artani u bën të njohur nga pjesëmarrja e tyre në emisionin më të ndjekur të momentit, ku të dy morën mjaft vëmendje. Andi parë me historinë me Tean dhe Andi dytë me historinë me Jasminën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like. Dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por ata nuk I bashkon vetëm programi, të dy jashtë programit janë edhe model, edhe së fundmi kanë marrë pjesë në dy videoklipe të këngëtareve shqiptare. Andi I parë është faqur në videoklipin e këngëtares Shkenda me titull Si dikur, ndërsa Andi I dytë do të shfaqet në klipin e ri të këngëtares Diona Fonës Sheqer. Kujtojmë se Andi Sheu nuk është më pjesë e programit, ndërsa Andi Artani është deklaruar në emision vetëm për Jasminën dhe ajo është deklaruar vetëm për Andin. Thank you.